Për këtë goditje ndaj të riut Samir Kervan, Gjopikzhë i cili e kishte goditur me vetur, do t'i paguaj vetëm 1.600 euro gjob. Kjo pasi gjykata themelore në Prizren e ka ndryshuar të martën vendimin, me të cilin e kishte dënuar me 6 muaj burg efektiv. Të vendim gjykata e ka marrë pas kërkesës së avokatit mbrojtës të vozitësit të automjetit, i cili e përplasi Kervanin në fund të vitit që shkoi. Por ndryshimi i këtij vendimi ka habitur familjarët e viktimës Samir Kervan. Vëllai i tij Suleiman Kervan ka thënë për Kanal 10 se dënimi i vozitësit vetëm me gjobë është i padrejtë, pasi gjendja e vëllait ka qenë e rëndë pas aksidentit. Na është thosht me ligj, është okay, por me 1.600 euro, me çto, kështu me çit. Atë është kështu ju edhe ju e keni pa. Çe kjo është hallokom. Çe kjo është hallokom. Ai ka rëfyer në tërsi se si ka ndodhur i gjithë rasti, derisa ka theksuar se vëllai edhe tash pas aksidentit ka probleme shëndetësore. Gjendja ka ndodhur me 21 vjetor, pas dite, në ora 12 e diqka. Unë jam konë ofër lokalit që kërë ka ndodhë, edhe ju më konë që atje masën e kërë e poshë në ambulancën. Kemi qëku në spitalin Prishtin me njerë urgent, në më thonë, së konë letë, dhovin kërë e poshë, nuk e se kërë e poshë që atë moment dhovin në ambulancë, po të kalzoj drejtë që nuk mëjtë amë njën njoftë, për shkallë gjoku që e kam Pas këti aksidenti, policia e Kosovës e kishte konfirmuar se Samir Kervan ishte goditur në zebra. Me datën 21 dhjetor 2023, rreth orës 12:03 minuta, deri tek aksidenti kishte ardhur kur vozisi me automjetin Mercedes-Benz O180 ngjyrë bordë me targa ishte duke lëvizur në shëtin e majtë të rrugës Dyshëritor, një kahore të rrugës Air Bayazitit në drejtim të rrugës Hasan Prishtina. Me të arritur të vendkalimi i shënuar përkëmbësor për ballë furrës Palma, sipas u vozitjes së pakujdesshme dhe mos përshtatshmërisë së shpejtësisë së lëvizjes me pjesën frontale të automjetit godet këmbësori, i cili në atë moment ishte në vend kalimin e shënuar për komësor dhe ishte duke kaluar rrugën ka krahu gjatë i lëvizjes automjetit. Si pasoj e kësaj, i riu ishte dërguar me urgjensë në qendrën klinike universitare të Kosovës, ku edhe kishte marrë trajtimin e nevojshëm mjekësor për lëndime të rënda që mori.